Dënohet me vdekje nga një gjykatë kineze Gu Xilai, bashkëshortja e politikanit të Partisë Komuniste Bo Xilai, e njohur si Lady Macbeth, e cila u shpall fajtore për vrasjen e biznesmenit britanik Neil Heywood. Procesi gjyqësor u zhvillua me dyert të mbyllura në gjykatën e Hefejit. Të akuzuarës ju lejua të bënte një deklaratë ku njoftoi se nuk do të apelonte vendimin. Dënimi me vdekje zakonisht ndryshon në burgim të përjetshëm pas 2 vjetësh, nëse Gu do të ketë sjellje të mirë. Gu ka pranuar se ka helmuar Neil Heywood, me të cilin ajo dhe bashkëshorti i saj patën marrëdhënie biznesi pas një grindjeje për para në nëntorin e vitit të kaluar. Gu deklaroi se Heywood i kishte kërcënuar të birin. Vrasja e tij shkaktoi një skandal politik dhe dëmtoi karrierën e bashkëshortit të saj Bo Xilai, një politikan brillant. Ndihmësi i Gus, një mik i familjes, Zhang Xiaoyun, u dënua me 9 vjet heqje lirie. Bo ishte një politikan i suksesshëm kinez, antar i byros politike dhe kreu i Partisë Komuniste për degën e qytetit Chongqing.